Të rinjtë në Shkodër janë një forcë e madhe dhe po punojnë për hartimin e planit lokal për rinin, kështu shpreh kryebashkiake e Shkodrës Voldana Ademi gjatë një takimi të organizuar këtë premte në Shkodër. Të rinjtë në Shkodër dhe jo vetëm në Shkodër janë, ne themi shpesh, janë një forcë e madhe aktive, ata munden, ata janë risi, ata janë shpresë në fakt, por nga ana tjetër mbetemi akoma në sfidën e mundësive të reduktuara, të limituara, shpesh të pamundësive, të cilat në fakt meritojnë një vlerësim dhe mendoj që edhe ky research që mendoj që ju keni realizuar do të mund të i vendetoj ato duke i prioritarizuar më pas si nevoja, por pastaj edhe si mundësi për të mbështetur. Të rinjtë po punojnë në një konsultim të vazhdueshëm për hartimin e planit lokal për rinin. Punësimi të rinjve mbetet një nga kushtet tona prioritare, theksoj nga ana tjetër drejtoria zyrës rinal të punësimit të qarkun Shkodër, Zafa Zmiani. Punësimi të rinjve mbetet një nga kushtet tona prioritare, cilët kemi vështirësi, hasim vështirësi dhe së bashku mund t'i arrijmë. Prandaj, bashkëpunimi i gjithë aktorëve lokal, bashkëpunimi ndërinstitucional dhe bashkëpunimi të marrëveshjet e mundshme që ne mund bëjmë në kuadër të projekteve që OJF-t kanë, na jep një mundësi më tepër në zgjidhjen e problematikave të tyre, që në fund krejt mundësia të jetë punësimi apo hapja një biznesi. Një ndër prioritetet e cila na rezulton në çdo takim që ne zhvillojmë është sigurisht punësimi, mundësitë e punësimit për ato. Dhe këtë gjë ne kemi theksuar në mënyrë të vazhdueshme. Është një sfidë për ne ky projekt dhe ndoshta një nga problematikat kryesore që të gjithë aktorët, të cilët punojnë në fushën e punësimit, por edhe si organizata, duhet kemi parasysh është arritja e rezultateve konkrete. Pra të jemi sa më konkret. Takimi vinte në kuadër të projektit Work for Youth, zhvillimi dhe përdorimi aftësive si për marse të rinjve.